Ja ku e kemi Kozakun. Arë qifsha rëp, qa ke që më shan? Do famer, pidh rëpsh. Qa ke? Kush po të shan që më shan? Ha? Dëgjoj pak të sharjes. Dëgjoj pak, qifsha rëp, se më sha grun, familjen, pa të bë gjë. Kush karin jeti? Adën Allias. Hare nisu. Pse më shanër, legen muti, qatë kush s'ka shajt? Apo të sha kush? Ata ka përmen kush familjen, grun, motrën, nënën. Qa ke? Dëgjojnë që i Kozak. Ha? E di që këte jeni mësuar shumë me i vënë kësaj goje, llak. Kur po vjen o dhan Allias, flasim për ballë. Makin ke? Ore ti, hajde ti. A ke makinë? Po, kam. Hipi makinës, po dal vetëm. Sheq Ku do dalësh? Sheq Dil aty. Dil tani. Në sheq të manfir të pres. Dil pra, dil qof. Dil qof. Dil qof. E ke, dëgjo mua, po e bëj pak se nuk jam djalë i keq, nuk e kam zemrën e keqe. Merre ve atë Grecën me vete, bëuni 2 me 1. Po shpunë kam unë me Grecën, kam hallet e mia, nuk kam hy për Grecën, nuk kam hy për familjen time, jo për Grecën. Po desha të degradoj, më ka nis shumë video të asaj Denisës tënde me degjerin e rim komplet. Po ta shifsha fisin pjeti shirëp, ta shi babën varr e nënën byth. A more vesh, ta shi babën varr. A ngjon, motër shim, po kej pikë sedër nisu, se të shiva rëp. Babën varr ta shi, pidh rëpsh. Nisu, fisqir, ta shi babën varr, motër qim, ta shi babën varr, po kej pikë sedër nisu në alijas, po s'ke sedër rri aty si pidh motre, ik tani se të shiva rëp, shumë pa sedër, ik të shiva rëp. Të qifsha behien o kozak rëp qim. Mënle kozaku lak lak e zofën. Vetëm hajdeni sheq të mafëni. Bjemi në qike vetë a heu benjënzit, bëni të tërë bashkë, vetëm hajdeni pak. Mu në sheq të mafë hajdeni rë. Të tërë hajdeni bashkë, ti vin stof. Hajde pak e stof. Mos, nuk ke nevojë të paguash më zëza kandeja. Me keni këtu në Shqipëri, hajdeni të tërë bashkë. Të tërë vetëm nisuni për sheq të mafëni. Më nisën video të flipin Denisës rëp qas bënte live. Komplet skinos. E prap nuk të degradova o kozak rëp qim. Vetëm hajde kozak. Me që keni e makinin i bërë të pasur e të fort ju me sharje këtuja. Hajde o kozak. Grec. Stof, Vinz, kush tjetër më të mirë që jeni që keni ndonjë problem. Vetëm hajdeni pak sheq të mavëni. I drejtoj unë që aty. Keni dhe makina. Hajde, bëni dhe një video shy. Ore, shaj sa doj. Në internet shani sa doni, vëlla. Vetëm hajdeni pak. Edhe ti që do me qi babën në varën këto gjëra. E kam babën këtu të varrosën firë. Hajde të çoj unë të varri, vëlla. Hajde kozak praçi. Juve që keni qef me bë këto gjëra, se dje që bëheshin këto me i bë këto gjëra njerëzve të vdekur, po hajdeni i çoj unë. Nisu, me që ishe gati, të tërë. Fucking zhullaq, man, u bëre i famshëm se të qinte gruan tjetri. Live aty me video i degradum rrije i nxizoj gruan duke ta qi tjetri. E rrini e shikoni ju i jipni rëndësi këtyre barbonave, bla. Me rob shpije, bro. U bë i famshëm se ja qinte gruan tjetri me kamerë. Kozaku mbante kamerën e ja qinte gruan tjetri. Të qifsha rob. Ore hajde, ke bërë 2000 të qifsha 2 milion qa leku ke bërë. O të qifsha rob. Më mirë izoluar në burgje se sa me marr fam duke i ngjizuar gruan duke ta qi tjetri. What the fuck? O Lim Hoti, je djalë gangster rob të shtëpisë. Me rob shpije i ve kamerën dorë kozakut e i the i ngjizoje pak o fucking kozet. Të qifsha robt. Hajde një qik, man, si ti stof, si Vince, o pedofil stof. Hajde pak, vetëm hajde një me një, hajde një vetëm, i drejtoj unë diku më të fortit. Me rob shpije, nxjerrni juve kallash mes Londrës gjasme. Hajde nxjerrë këtu në Fierin, nxjerrni kallashat, o gangot e internetit. Se si shumë për borxh po ma bëni rob. Fuck it man, it is what it is innit. Let's go bro, come innit. Hajde një rob. I qifsha rob, mu më pidh, ma keni bërë për borxh rob. O e nisu kozak, nisu, hajde futu live me mua tani rob. Just come man, po e zist, po e zjasni shumë vlla. Lim Hoti je djalë gangster rob të shtëpis. I dhe kamrën të kozaket e i the na mbaje këtu e po ja qije Denisën live, prap nuk t'i njorova bythqim djalë. Nisu vlla, në sheq të madh më ke kozak, merreve Grecën e ke atje makinë, merreve stofin e Vinzin, me rob shpije hajde një blood. Like it's getting long fam. U nis, rri me live hapur e nisu bythqim djalë. Të qifsha rob mu më rob qim. Hajde të shkoj unë te varri, do varrin atje të shkoj unë, tregoj unë kur e kam babanin. Fucking nuts, fam. It's long rob. Që vetëm ja bëja kozakut kam fry këta bythqim aty e kozak. Kozakut ja bëja vetëm dilte, i ka unë vlla ja bënte. Djalë bythqim. Fucking chichi man you blood. Hands some, o kozak, o juve gangsterat e internetit, dëgjojeni mirë, kapeni këtë meme, i lutem, kapeni këtë sekond këtu. Rrethi im i rrit me izolime. Right, joke thing, fam. Okay, man, dil dil, o account e falsa. Mirë, Allah, inshallah, bro. Inshallah, vini jeni. Be happy. I'm happy, bro. Jam i lirë, vlla. Jam në lirimin e ti, kozak, ke qef të vesh te varri babait tim. Çoj unë, vlla. A tregoj unë ku e kam babanën e. Do më rri aty me live hapur e hajde. Like, come on, fam. It's getting long. Fucking nerds, man. I come here to try re-fucking connect with my roots and that. You got man like this little nerdy youths talking about, I'm going to your dad's grave, I'm gonna piss at your dad's grave, I'm gonna beat your dad in the grave. Like, calm, fam. My dad's buried here. I'll show you where my dad's grave is, innit? Come. Like, allow me, fam. Like, why you lot keep mentioning my name, man? You lot just leave me alone, fam. I never liked any of you lot from get-go. I don't like you lot. I make it simple facts. I don't like you lot, fam. You lot all sneaky youths, man. All you lot do is just chat, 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 and that's it, fam. You got clout over a man chopping your gyal blood. Like the man goes to you, hold the camera while he's skinning out your gyal, and you're here telling man you're a bad boy and you got peas. Allow it, fam. Leave me alone innit. I don't have money. I'm free. Right? Let me make some money innit. Let me make some money and leave me alone innit. Let me enjoy my freedom, fam. Wallahi Adeen, fam. That's how you got his clout, fam. Like I'm not a judge. I don't judge nothing, bro. It's nothing to do with me innit. I don't tell man it's nastinesses. Allow me, fam. Then we got this other bad boys talking about man's rising up AKs middle of London, spraying AKs middle of London. Hi there, bro. Like, calm. Calm innit. You lot of bad boys, calm. Hide innit. Bë money innit. Bë vet innit. Bo paguat njerëz. Hajde vet. Fucking nerds, fam. Man's a neek, fam. Little nonce. It's skinning.